19 fëmijë u shpallën fitues të konkursit digital Shqipëria Ime organizuar nga Ministri i Arsimit, ku morën pjesë fëmijë nga i gjithë vendi. Kryeministri Edi Rama ishte i pranishëm në ceremoninë e dhënjes së certifikatave për fituesit. Program jashtë mësimor në shkollat tona për artet, për zejet dhe për sportin, në mënyrë që t'i japim mundësi të gjithë fëmijëve që të mund të kalojnë një pjesë kohës të vet lirë, duke ushtruar pikërisht shqisat e tyre dhe mendjen e tyre përmes një discipline artistike. Unë besoj që programi do të jetë një mbështetje për prindrit, sepse do të japë mundësinë që t'i lënë fëmijët në mjedise ku ata të merren me art, të merren me zeje. Kryeministri tha se programi për artin, zejet dhe sportin do të jetë një mundësi shumë e mirë për angazhimet të fëmijëve pas programit mësimor. Ministri i Arsimit Evis Kushi tha se konkursi vjen në formë digjitale për t'i dhënë mundësi gjithkujt të bëhet pjesë. Ju të dashur nxënës, me anë të pikturave tuaja i keni bërë promovimin më të veçantë Shqipërisë son të bukur, vendeve më të bukura, simboleve tona kombëtare. Konkursi Shqipëria Ime organizohet çdo vit dhe synon që nëpërmjet artit, nxënësit të shpalosin simbolet kombëtare, historinë dhe peizazhet e mrekullueshme të vendit. Për fituesit u shpërndan edhe dhurata.